kur familja Gjafa dhe gjithsej 5 bashkëpronarë, të cilën e kemi evidentuar, do të depozitoj zyrtarisht pranë bashkisë Fier dokumentacionin ligjor të pronësisë, sipas kërkesave ligjore të ligjit për shpronësim për interes publik, atëherë bashkia Fier, si subjekt kërkues i këtij shpronësimi, do t'i drejtohet Ministrisë përkatëse për të vazhduar procedurat e mbështetshme ligjore të shpronësimit dhe për të familjen.